Fik s'katër javë më parë një ngjarje rënd të rënditi Glogjanin. Për tre të vdekurit në natën e 26 nëntorit, Prokuroria e Pezëve se ka arrestuar tre persona si të dyshuar. Hetimet për këtë rast ende nuk janë në fazën përfundimtare, por disa ekspertiza tashmë janë dërguar jashtë vendit. Jem duke i prit disa ekspertiza cilat i kem qu jashtë vendi, jem rezultatet të i prit. Janë duke u prit edhe disa rezultate tjera cilat ndërlidhen me çështjet ndryshme teknike. Aktualisht mendoj që kem krye një pjesë të punës rreth këtij rasti, mirë po mbetet ende kjo shumë e punuar. Në raportimin e tij në Komisionin për çështje të sigurisë dhe mbrojtjes, drejtori i policisë Samedin Mehmeti u pyet edhe për mos zbardhjen e disa vrasjeve në Kosovë. Për shembull, ne kemi një numër të madh të vrasjeve në Maltë. Ato është një zgullu këto. Ato është në ko... Po shë për qenës për një zgullu. Për shamë në shdu këtë djallë e 20 diçka vjetë. Edhe zdihet kur, edhe që përmenë ku kushamnin. Pasaj ka po zhvillime edhe matutje, edhe jenë deviju hetime. Në komën si që devijohen hetimet për i policisë Kosovës. Për këto, Mehmeti tha se vetëm një nga 18 vrasjet në këtë periudhë kohore nuk është zbuluar, teksa u zotua që do angazhohen të zbulojnë të gjitha. Është vetëm një vrasje që për cilën ne ende nuk prej 18 vrasjeve apo sa kanë ndodhur në këtë periudhë kohore, po i është vetëm një që nuk është zbuluar. Drejtori i policisë gjatë raportimit shpalosi raportin vjetor për punët që janë bërë në polici gjatë këtij viti.